Dhe t'jav len për të menduar, për të punuar për ta, më do të mendegjua poplen dhe sot jam me poplen bashka të Albin Kurti. Bravo! Pse një me, pse me Albinin, ju me Begjitin, ose pse në VV, ju në akërë? Albini është një njeri që ka vizion të qartë. Albini është një njeri i cili e ka bërë të ditur që sa vite që është i pamposhtur për kauzën e madhe të Republikës Kosovës. Edhe si studente kemi parë, edhe si luftëtare kemi parë, edhe si i burgosëm ne kemi parë, edhe si njeri në parti e kemi parë, edhe si njeri në parlamentin e Kosovës e kemi parë, dhe asë një herë nuk u ka një thyër, asë një herë s'ka lëmujt me më poshtë, ma gjitha ty në kauzave që i ka pasë, ma sa gjitha ty në përpjekjeve dhe dhunë që ju ka shtrua, ashtë njeri e cilë e donë këtë vend, njeri që munduat të bënd të mirë për këtë vend, në njeri që u sulmua edhe nga Serbia, po edhe nga Shqiptare të tonë, por asë njëherë nuk kanë mujtë me thyë, u koni paposhtër. Nuk u koni paposhtër për vete, personal, për grupin apo për partin, po ka koni paposhtër për qashtën të madhe të Republikës Kosovës. Dhe ai ka liftue, ka vizion të lifton, për të mirën e vendit, dhe gjitha këtu të këtësia që i ka ndodhë këti vendi, Albini o kanë kritikus, o kanë protestus, edhe fizik, duke përdur rëdhunën, për arsye se njerëzit e politikës nuk njuhën mjete për të realizuar ato dëshirat e tyre, për të ruitur postën e tyre, dhe këtina ju ka dufte edhe mënyrë fizike të mbrojnë gjithë shka që ka është për të mirën e vendit. Dhe kë njëri e mëriton, oso dhe kur të bashkëgjitën gjithë poplej i Kosovës, sepse sytë të ajetën vetëm në Albinin, dhe këta tjerë të kemi përvu që 20 vite, këta dolin shumë mirë në për elektoratët tuke bërë fjalimet bukra të mira, po de facto dhe juro se të përshëndonë fushata këthejet në të kauzën e korupcionit, krimit organizumë, kriminalitetit dhe zinxhirin komandues të drejtësisë të Kosovës. Bravo. I vetëmi njeri në Kosovë që nuk ka aspirata ose pretendimi për nëjë post është Agim Batiri. Ti burë e këndru partijinë, s'ke kërku post, bravo. Une, se cila partija Republikës Kosovës që është, në Republikës Kosovës në Valë, më kanë kërkuat që t'jam me ta, duke më thonë dhonë dhe poste të shkallës më të lartë. Agim Batirin të këmë kalëzuhë në herë, s'ka kush që e friksarë dhe s'ka kush që e blenë. Onë me Albinin jemi duke përnuar për 2014 dhe ju dinë në 2015 këmë dhonë interpellancë për projektin, për besedimet që kemi pasë në Bruxelles para levizës vetë vendose ku Albini me ka organizuar në salën të Grand Hoteli dhe im kanë atë duke shfaqur gjithë shka që ka ndodhë në Bruxelles për arsye se e kom bo një pun të jashtëzakonshëm atje duke gjoherë duke bashkëpunuar me Albinin edhe pse s'kemi qenë koalicion po ai njeri më ka ndihmua sepse isha i ri në